studio me intervistën e parë, do të flasim për shoqatën kulturore dhe artistike Dadania, e cila u themelua në vitin 1994 në Zvicër. Tani ajo përshënon 20 vjetorin e veprimtarisë së saj kulturore, por edhe humanitare. Me këtë rast po përgatitet edhe një monografi për aktivitetin 20 vjeçar të kësaj shoqërie. Për më shumë në studio kemi kënaqësi të kemi të ftuar zoti Sheqet Sakolli, kryetari i shoqërisë Dadania. Mirëseve zoti Sakolli. Mirëseve. Dilavet Kryziu, koreograf dhe profesor, mishte edhe, zëti Kryziu. Dhe zëtri Hamit Shilova, antar i shoqatës, mishte edhe. Mishte edhe. Atër spari urime për 20 vjetorin. Shumë sukses e për këtë punë, gjatë. Pandit. Do doja dhja më shumë për gjithë shikuese që në shumë cilë është historiati i shoqatës Dadania. Si filloj kjo aktivitet dhe sa zgjo interesim të shqiptarët atje? Po, si që thate dhe ju, unë në emër të shoqërisë kulturë artistike dhe një e ju përshëndes si emision. Është jashtë kërë është emision që përcipët në diaspor, sepse në përshtatët kua kure kry punë, dhe është jashtë kërë është emision i qëllun edhe në diaspor. Kështu, si që thate dhe vetë, Shoqëria Kulturë Artistike Dadania në Vinditur, është e milion 94, nga njerëz mërgim të artë të cilët i takojnë vitit e 80-ta. Ne jemi një gjenerat, mund të them gjenerat e parë, edhe pse disa më vonë, të vonë që jemi kyç, po mund të themi lirisht që jemi gjenerat e parë e mbërgjimtarëve. Që nga atëherë, tani do të thotë këtë vit bëhen 20 vite mbërgjimtari. Në kuadrën tonë janë qarkullojnë 120 antarë, të cilët janë në grupë moshat e ndryshme. Kemë fëmijë, kemë të mesëm, ose të ri, dhe kemë grupin e të rriturve, ose më mirë më thonë edhe orkestë. Pa, dhe dhe një numër relativisht i madhë për një kohë shumë gjatë këti aktiviteti. Pa. Ka pasur interesim nga shqiptare, nga gjitha bendet të të. Është interesant ajo tupimi ose afria që e fërë Shoqëria Kulturore Artistike Dadania, sepse ne nuk mund të orientohemi në një tre, pa. Sepse në mërgim jenë gjithë një. Dhe thonë, në kuadrën tonë një nga Kosova, po e përfshi gjitha rajonet, duka që në fusha Kosovës, po edhe pjesa Maqedonis, edhe pjesa Kosova Lindore, edhe nga Shqipëria. Do thonë, edhe vetëm në pjesë që nuk e kemë në kuadrën tonë është Qeveria, edhe pse kemë pasën të këtu në një antarë. Pa, shumë interesante, në fakt e luan edhe një rol tjetër bashkimit të atyre shqiptare përveç aktivitetit kulturor. Na e dhe, zoti Kryziu, i keni shumë vite që jeni koreograf dhe profesor i kësaj pune, dhe gjithashtu keni edhe disa bashkëpunime me këtë shoqatë. Saksisht cili ka qenë ai bashkëpunim? Po, kuptohet që bashkëpunimi ka qenë profesional edhe miqësor, por unë njëherë përshëndes kryetarin e shoqatës Dadania në Vinditurin, banorin e saj, për punën që e kam bërë, i thëmë sinqeresht se pasi që i një fundit, të gjithë ansamblin që punën e diaspora, thuja se 90% i një punën e tyne, nuk diskotohet për ansamblin që vendojnë në Kosovë, por ta të diasporës duhet për zili, duhet ja kemë pak zili, se jashtë zakonisht punën shumë edhe qka është ma interesant, këta e ruin traditën, të ne pak të më shuredit ansamblet, kurse të këta e ruin traditën, e mas mire e mbrejt në kostume dhe motive në valëve. Nuk i largohet traditës, nuk i largohet karakterit komptar, nuk i largohet kulturës edhe të komptare, që nga njerë nga flasë me thëjmë se duhet gërshëtohen kulturat, për kultura komptare në zveti nuk gërshëtohen. Kultura komptare në zveti zhvillohet dhe avansohet. Edhe normal që pasi që të gjitha trevat e Kosovës, ma mirë thëmë që tërë popullë shqiptarë, gjithën dhe diasporën, se cilë e ka motimin e vetë, këta vetëm se avansojnë kulturën e vetë dhe gjithë mund e bashkëpunim, shumë profesional edhe shumë të knatëshëm. Po, po përmendim element cilët janë shumë të rëndësishëm për vetë shoqatën, me gjitha të është edhe një efekt tjetër, është efekti social. E shinit që kjo është një dukuri shumë e mirë për gjithë shqiptarët që jetojnë Zvicër, që të bëhen bashkë, mos harrojnë sporin gjuhën e dyta. Po jo dukuri e mirë vetëm që e ruin traditën edhe kulturën, po është një dukuri që flatë edhe që e ruin gjuhën. Po është një dukuri që edhe krijojnë miqësi mes vetes, apo jo në thash që në gjitha rajonet, na e dim që Kosova i ka 5 krahina që dominon vallja kënga, kurse Shqipëria i ka 25, ti merë me kur bohëm 30 krahina së bashku, aty një edhe miqësi, edhe normal për shkak që i kemë 2 dialekte, toska dhe ngej, edhe dhe dialektet aty, ta shtos të klasin nge grisht, Gjegët klasin të sysh e ka mësu në gjuhën, kjo e të kuptu që është një kulturë të para avancuar. Pastaj edhe një orit në bëjë motive të vazhime dhe kostumeve që është shumë rëndësi në dhjë që i kemë 250 parë në është kostume, që i kemë ndoshta në Balkan, sigurisht, po edhe në Europë, një kam që i kemë ose për kostume.
kjo e bën atë tek nacional dhe kjo e bën atë si diaspora pa rrugë zili. Po ju them sinqerisht që un kur shkoj edhe bashkëpunoj sidomos me shoqërinë mm. Dandania, unë aty jetë në kuptu që aty ka diçka që nuk ka në Kosovë. Qka është ajo që entuziasmi i madhi të rinë që të marrin pjesë e para në sabet të tjima? Po, dalën me... Në Kosovë në dalën shumë dalën. Mirë. Zëti Shiloma, u falë për shumë dimenzioni. Ju jeni edhe instrumentist, jeni edhe këngëtara për ju, i shoqatës. Sa është e vështirë për ju? Shqoni, është pak vështirë. Edhe ka shumë për të folë. Qëtë, për atë këtimi. Se 20 vite bëjnë dy të kada kogjo kohë jam. Për fillimi ne jem edhe në këtë marrë një mundi sa me thonë jëtë li, po kemë fillu me pak tash kemë bërë shumë, rrë e bërë shumë. E unë për sa për punën ti me qka mirë atë shëqëri, me kongë, me vegla, të ndryshë me regla të gjithat i takoj një shëqërije kulturë artistike i posedujem të gjitha, së pjala vjen Qiftelia, Fylli, Sharkia, kemë Vjelinën, Gajja, Sulle, Tupana, edhe kështu. Po kostume të ndryshoni, profesori përmendit që kemi 150 sosh, i ndryshoni bazë balave cilat janë? Ne kemë për shdo antarë, nashtë jo për shdo antarë, veç për shumë antarëve, gati se 7 po ardhire 10 po tesha i posedon një antar i shëqëris, kështu që për shdo kamë fërë vode i bojnë ndryshimin e dërdërubës. Po. Zorica Koli, aktivitetet e juaj, këni shtri vetëm para publikut shqiptar, apo ka pasur edhe para publikut huaj? Që ja, është vërtet që e veçantja ju që nga dalën, që dhe profesori në uar i dini edhe këtu, po në bështa e i cegi me shqiptarë. Tash ne e veçanta jonë në diaspora është sepse ne kemi bashkëpunim tjaza kërshë me shtetin Svicra. Edhe me prezentimi jonë në media Svicranë, që do tëtë në shtetin, të më thonë e televizion, është setro Svicranë, që është një minut e gjysë më gjarë me qendërore, është një arritur. Një sukses i madhë. Një sukses i madhë, jo vetëm për shqiptarët, por për vendasët. Edhe ne prezentojmë kulturën Svicranë shpesh, që në dalën, profesore ka pa një rast, valën që kemë ekzekutu valën Zvizrana. Po të të jemë njëmë dhe të parë që kemë ekzekutu gjithë fëmijë të shqiptarë të ekzekutojnë valën Zvizrana me kostume, me koreografie, me qita. Po të të ajë pashpunim ne në nëmbazë gjallë, sepse aty ku veprojmë e qënë integrim. Po në nën tjetër, për mua është rrëtja e identitetit këtë, rrëtja e gjuës, e traditës. Ajo është esenca që neve të bëhëm e na frëbëzën që të vazhdojmë që të atë tri tjetë kësa ma për nëshë. Në sigurisht kemi qenë shqyës për një dhënjike. Kemi disa nga fane, kishim disa nga fane, ku pam disa fëmi. Në anë tjetër, dëshrejt pyës, keni marë pjesë në konkurset në Kosovë? Keni ardhë në Kosovë? Po, po. Ne fatkesisht ajo është vështësia jonë që nuk mujnë me marë qdo herë pjesë në për ta qënë festival. Festivali. Ne e kemë marë pjesë tri herë në festival, të tri herë kemi shpërblyjë. Nuk të thotë kjo që ne duhet pa tjetë të shpërblemi, por kam kryu për shtypjen që gjithë herë që të marim pjesë, sigurisht do të nga dhajnë dhe shka, se e meritojmë, por mundësit janë shumë të vogla, sepse punojnë fëmijët, të rriturit dhe është lartësi e madhe, kurse në ato dy aktivitete që kemi prezentu, do të thonë Hasi i Rallë, 2018, kema dy qmime, si përmena dhe profesori, qmime në parë në Hasë edhe në Lullekuqet e Prilit që mba në Komunën e Datanës, edhe të kema qmime me rapsodët tanë që kema thotë dy qmime, i këngës më të bukër dhe veshë më të bukër. Përmendëm festivalin Hasi e Hanë, ju kemi qenë antari i Uriks atje. Po. Kemi ansamblet shumë takë të në Kosovë dhe qmime në fitojnë. Është shumë interesant, për shumë para lufte, në seleksionime që e bësha zbashku me profesor Dorel Gjeponishin, me të ndjerin, me të muzikullove në shuar, Batir Shahollin, me gazetarin dhe publicistin tonë Sami Birën, kishmi në Kosovë në 75 ansambla, 15 të kualifikoshen për festival që matën Prezren, festivali gjithë këmëtuar kaljarë e Prezrenit. Pas luftës disi karapi interesimi madhë në Kosovë. Pse? Arsujet dirë. Kurse këtëta është e kundërta, para luftës ka pas ansambli bëjot të tira si ka tash pas luftës.
Para lëftës në mune, i kom pasquajtur pak si ansamblet e zorit të diasporës, vetëm e vetëm qëllimi ty në ka qenë që fëmijët që ka lindë atje të pakte në stahumbin edhe gjuhën, ta din gjuhën e vetë që ka qenë qëllim shumë, shumë pozitiv dhe shumë i qëlluar. Kurse tash pas luftës ata të një vetë kërkojnë që të kërë një ansamblet e tjirë. Kur e thamë të se kam qenë, pikërisht kam punu pak me ansamblin e kërëtarit të Shqipëset Sakollit të Dandanis dhe kam pa interesimin e ma, është atje interesi ma dhe sa mire një ofin kulturën tonë, kulturën e vetë, e kam fjallën, apo të thëmë kostumin edhe valën e vetë, të gjitha trebat, se ansamblet që punën diaspor i ka të gjitha trebat. Një pësjarë që tiju ka ndodhë në festivalin Hasi e Hëmë 2012, kur unë isha antarë i rinjë më regje, kur ishën Sami Pirën, edhe dy të tjerë nga Shqipëria, edhe ne të thomë sinqerisht nga bisedojshme që t'jatë një shmin për shkak se diaspora afrohet kulturën. Por me gjithë atë kur dulin ta në skenë 70 pjesë marës në skenë, e bombarduan 5.000 vetë që ishin shikus aty dhe e morën çmimin e parë në gjithë njeri, të gjithë i dhënë veç. Një kompliment shumë i madh nga një profesionist, do thotë po bëri një punë të madhe. Po keni që t'mune më shumë interesim nga të veçlit? Po, është vërtet që neve kuse nuk na lejon shumë të zgjerohemi ose të bëjmë ansamblin se shpesh e quajmë disa ansamblet, por na në fakt jemi shoqëri kulturore dhe artistike. Dhe do ta mbajmë këtë titull deri sa të ekzistojmë. Të rinjtë që janë të interesuar, ne nuk arrijmë me këtë gjë, sepse janë mundësi pa të kufizuara. Sepse interesimi ty ndër është vërtet i madh. Aty ku shtrojmë, aty ku ne veprojmë, vërtet jemi të kufizuar. Duhet me dhënë që nuk kemi vend kësi vjetë, prit edhe një vjetë. Kështu që neve nëse shteti, edhe shteti jonë, qoftë Kosova, ose Shqipëria, ose Maqedonia, bëmë diçka të tillë që tash është edhe ministrës diasporës, që ka mundësi që të kuqet pak, dhe do të kishte pak mundësi, sepse shteti në fakt ndihmon, po jo edhe aqë që në të përmasa që të jemi vërtet profesionist. Edhe atësa e keni kërkesat. Pa. Në anës kjetër, zëtë shëlloha përmendë që përveç që keni pasur aktivitetit të shumëta, përveç që keni rolin tjetë për të ruajtë identitetin dhe tradita, ju keni organizuar edhe shumë koncerte humanitare, dhe zëtë keni pasur, ka pasur edhe karakter humanitar. Po, kem punu edhe në atë aspekt. Këmë bëna një shpika një fshatë të komunës Dardanës me kontributit tonë, me disa manifestime tonët. Naturisht që të gjithë, këmë bëna një angazhim maksimum një shka dhe ka ti madhe jo personali, po dhe me koncepte tona këmë të gumë jetë që me bë atë kulmë të asaj familje, si të thush. Vërfënjake, kështu që ja kemë rritë qëllimin dhe jemi të knashëm në të të nështë. Në fakt, diaspora shumë shpesh ka organizuar gjare tila për ndimuar shqiptuarën Kosovës e ku të qopë. Po vazhdojnë tjenë, prapë të mobilizuar shqiptuarën e tjenë? Ashtë e vërtet, ne nuk mund të them që jemi ndërtëpara, por edhe mund të them që jemi ndërtëpara që fillup një sistem të tim. Në thamë, ne vetë kemi nevojë të në ndihmojmë, sepse edhe ne ekzistojmë në baza monetare. Edhe duke në ndihmu të tjerë me donacione, atë që ka mundësi firmat e ndryshme. Por ne ndryshu sistemin, përderi sa ne përshëm varfrim në Kosovë edhe përgjithsim troje shqiptare, ne mërëm iniciativë që vetë t'i shtym edhe donatorët, edhe vetë ne dhërëm koncertet, naturisht me koncertet me hyrje, dedikuar të bafrave. Dhe kjo ndodhe, edhe kjo u profilizu, u zgjeru si një loj rjetë, dhe filluen gjitha shushisi motrat të tjirat, bërën diçka të tjirë. Ne kemi ndihmuar edhe familjes kamerore në komuna, në shamën komune Dardanës kemi ndihmuar 13 familje me një shumë simbolike, një shumë mujore që mund të arkel, për shamën një pensionist, ose një profesor. Mëndaj kemi ndihmuar edhe ish pjestarët e QK-s të cilët kanë shpesh nevoj për nevojat ndryshme, edhe ta kemë dimu, kështu që ajo shpia që përmanjëm edhe e fejt, ne i dhemi Baca Hamit, sepse është të e përstyrojmë, ajo shtëpi ka qenë produkt i Dardanisë më të rysht me ndihimin e donatorëve. Mi për ajo shtëpi ka qenë prej arës dhe nxë, si thëmë të na, me gjitha pajisit, me mobilin mena, me gjitha, ajo është dedikuar Shabat Spahiut, një radhë nga policia, dhe cili kalon, më thëmë, me pasoja. Një iniciativ shumë e mirë. Faktikisht, në anë tjetër, jeni përgatitje të një monografie. Kur do të kene duar
Monografia është në prap të shtypjes. Mm-hmm. Dhe thot, këtu sistem, ne jemi bazuar në Kosovë me shtyp, për shumë arsye, sepse edhe në Zvicër ka mundësi të shtypet, atë të shtypet në gjuhë, në gjuhën shqipe dhe gjermane, për dy arsye. Sepse edhe pjesë dhe më atje ku jetojmë, Zvicra vetë ka dëshirë në përcjel. Ajo është përdal në bibliotekat e Zvicrës, dhe me 6 vjetorë, kur do të kemi manifestimin qendror të 20 vjetorit, do të bëhet promovimi i librit. Po. Këtë fund, çfarë keni përgatitur për 20 vjetorin? Do të kemi ndonjë aktivitet që do të shënojë këtë? Po. Gjatë ekzistimit tuaj. Patjetër. Do të thotë do të jetë karshi gjithë programit që do të jetë dy premiera vallësh, do të jetë një kronologji e shkurtër të gjitha vallave në program. Do të kemë mësafirë kryetarën e komunës se qytetit ku jetojmë, do të kemë kryetarën e parlamentit, dhe më thonë edhe medet zvistrane, edhe rëtë kemë do të kemë. Mirë po, rëtë kreja, unë mendoj se ne kemë angazhu në arkimin të vë diaspore, si më shikini ju, bashkëpunim ka dhe nga jo, edhe gjitha mjetët tjera që janë vëftu, përfshi edhe profesorin e ndërur, që kemë vëftu në manifestimin tonë, në zemjetorën, plus të qitë një valë dhe zisame, si loj, si të falendrimi, për vendasit mund të quaj dhe vendasit që neve nga respektojnë dhe na du të jemi me njës Zvicrës dhe gjithë përëndimit që në fakt në kohën ma të pështinë në kanë shpëtuat, në kanë hapë dyrët. Në kanë shpëtuar për qëtë elementare që kanë mungu këtë në Kosovë, sigurisht që është për të falendruar. Keni qenë dhe djetorin, do t'jeni sërish në një dhe djetorin e... Pa tjetër, që komunikoj kryetarit që të djenë prezent, do t'jetë me mua dhe publicisi sa në pyrre dhe profesor dhe Borum Gjena, tre specialiste, e një është mirë të folklorit. Normal, kuptohet që 20 vjetori përveç që bërë gërësëtimi dy kultura, dhe kulturën zvistrave dhe asaj shqiptare, aty ka edhe për komtesa do t'ketë edhe një tribun, sigurisht do të rrëdhë një tribun që do t'iftoj për të gjithë ata të cilët punojnë në diasporë, kryetarë të ansamblet e tjere, në mënyrë që punë atyre t'jetë shumë pozitive, por normal që diaspora jo, apo Ministria Diasporës tonë, e cila ka edhe sektorin e kulturës, edhe ajo duhet t'jetë prezent, në sa di unë edhe ministri është tituar, t'jetë prezent, mënyra që ai duhet pat kontributin t'yre t'jetë maj madhë për gjitha ansamblet, jo vetëm për Tardanien, por për gjitha ansamblet që të ruat atje kultura jo, tradita dhe kostumi, por me gjitha te, qyterit që atje i përmena i lepë përsëris që i lidin atje mësë të arrojnë gjuhën e vetë dhe mësë të arrojnë traditën e vetë kontare. Po, sigurisht është tua që edhe ne ti tregojmë që jemi shtetë sepse nga nga ndimua shumë e vitët tërë dhe po munduan të ruaj traditën. Unë ju falendroj shumë që ishin studio, me dretezi ishte Ignacit ju kemi këtu dhe zë fjallë mirë për aktivitetin e juaj, qofë që po imbanim bashkë qiptuarët, qofë që po bëni organizime humanitare për ne këto, shpesoj që do t'ju kemi prat edhe në një periudhë tjetër, se një të vjetë jam shumë, po edhe në 3 vjetë më shumë. Falenderoj, falenderoj shumë. Shikues të ndëruar, tani do të vazhdojmë me një kronikë sportive për të rikthyer se...